Njëra prej tyre lënë hapësirë boshe për kafshë të tjera që mblidhen për kolonizim. Wade dhe Jenna shumë shpejt njohën edhe esnafët e tjera që e nxirrnin ushqimin nga shtrati i detit në mënyra të ndryshme, si gjallesat e fundit të zinxhirit ushqimor. Këta peshq përdorin dhëmbët në kërkim të krimbave e gaforreve. Ndërsa të tjerët, si peshqit dhi, e kërkojnë fatin në fund të ujit duke përdorur gjembat që provojnë ushqimin. Ndërkohë që provojnë ushqimet e preferuara, këta peshq ndryshojnë ngjyrë për t'iu përshtatur terrenit. Maskim i përshtatshëm. Peshqit kafshues marrin ngjyrën e ujërave të hapura, sepse ata ushqehen kudo, edhe në shkëmbinjtë koralorë. Këtu, kokat e tyre të mëdha dhe nofullat e fuqishme i ndihmojnë për të shkulur me forcë gocat e detit nga shkëmbi. Pjesën më të madhe të kohës këta peshq janë shumë të ndjeshëm dhe vigjilentë.